Aktori Olsi Bylyku u bë pjesë e shtëpisë së famshme në primin e fundit. Ndërko prej kohësh në media rozë është përfolur jeta e tij sentimentale, por si është statusi i tij sot që është banori VIP i Big Brother VIP Albania 3. Olsi ka dhe një intervjisë për Big Brother VIP Fan Club, para se të hynte si banor në shtëpinë e famshme ku është shprehur. Olsi hynë si Olsi, single i martuar në një marrëdhënie, të komplikuar i kam lënë jashtë. A jam i hapur të krijoj lidhje? Nuk është se është vendosur para se të ishë në Big Brother, besoj se është pjesë e ndjesisë dhe unë ndjesit i kam lënë në Big Brother që të jetë reale, u shpreh aktori.